Neve kemi theksuar disa herë edhe në takimet me kryeministrën, që problem kryesor i komunave për momentin është kontrata kolektive dhe zbatimi i saj. Në bazë të kalkulimeve që kemi, mbi 122 milion euro janë marrë komunave padrejtisht, ku shumica absolute e këtyre mjeteve janë marrë nga investimet kapitale, subvencionet dhe nga modrat dhe shërbimet. Tani, në muajin nëntor jemi, në bazë të informatave që kemi, mbi 10 komuna rrezikojnë që në fund të muajit zyrtarët publik në nivelin lokal të mbesin pa paga, apo një pjesë e tyre. Mirë po, në bazë të informatave që posedojmë nga komunat e Republikës Kosovës, situata do të përketsohet ka fundi i muajit dhjetor, sepse në bazë të informatave që kemi, shumica absolute e komunave kanë minus në kategorinë për paga dhe shtesa. Dhe kjo do të bëj një situatë te për të palakmushëm ndaj zyrtarëve publik në nivel lokal, sepse ka gjasa që edhe ata të bijen para një pozite ku nuk do të kenë mundësi të amarin pagën. Kjo ka ndodhë me dy komunat e Republikës Kosovës, pra me komunën e Vitiz dhe komunën e Kamenicës, mirë po fatmirësisht, qeveria në këtë rast reagoi dhe për muajin tetor i mbuloi shpenzimet për paga dhe shtesa për zyrtarët publik të këtyre dy komunave. Neve si asociacion kërkojmë, sepse përgjegjës për ndarjen e pagave në nivel Kosove, për të cilë zyrtarë publik është niveli qëndror, pra është qeveria Republikës Kosovës, dhe neve vetëm e kemi adresuar një kërkes të Kryeministri Kosovës Zotri Albin Kurti dhe të Ministri Akuran Murati, që të njëtin veprim që e ka ndërmarë ndaj komunës së Vitiz dhe Kamenicës, ta ndërmarë edhe ndaj komunave tjera të cilat kanë minus në kategorinë për paga dhe shtesa. Kjo është e arsyeshme, edhe qeveria ka obligim që të mendoj për këtë çështje, sepse kontratat kolektive janë nënshkruar nga niveli qendror e jo nga niveli lokal. Në anën tjetër, neve si Asociacioni Komunat Kosovës, i kemi kërkuar gjithë deputetëve të Kuvendit Republikës Kosovës që gjatë shqyrtimit të buxhetit për vitin e ardhshëm të Republikës Kosovës ta parashohin një vijë buxhetore për mbulimin e kostos financiare që bërën nga kontrata kolektive. Në anën tjetër, gjithashtu e kemi adresuar këtë qëtësim edhe te kryesia e kuvendit të Republikës Kosovës, ku kemi kërkuar që Asociacioni Komunave të Kosovës, përkatësisht, bordi i asociacionit ketë një takim me kryesin e kuvendit të Republikës Kosovës në mënyrë që të gjejë një zgjidhje sa i përket këtij problemi. Po në gjithashtu, të njëjtën kërkesë e kemi adresuar edhe në Komisionin Parlamentar për Buxhet, punë dhe transfere, dhe po shpresojmë që Asociacioni Komunave të Kosovës do të ftohet në këto takime në mënyrë që drejt për drejt të informohet për situatën e palakmushme në nivel lokal.